Përshëndetje miq, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju dhe familjet tuaja. Një javë pas emisionit tim në Kosovë Show, diku para një viti, në të njëjtën studio, në pyetjen që ju bën Elvis Naçi se a ekziston xheneti dhe xhehenemi, ai përgjigjet, citoj: "Edhe një musliman klas par e di që një e treta e Kur'anit flet për botën tjetër, xhenetin dhe xhehenemin." Pastaj xhamati aplauz. Në atë emision, a i mundohet që të me replizoj mua realisht. Dhe si që keni parë, aty ka përmendur edhe disa pika tjera. Si që është teoria e evolucionit, krimi, ademit, e kështu më radhë. Ajo qëfar ka bo Elvisi, në fakt është një metodë populiste false, që përmban një diskurs propagandistik. Fjalimet motivuese dhe tërgimet e disa prallave mund t'i bëjë çdo kush, por hadithet e shpikne dhe prallat e Israsa dhe Mirajit nuk i duhen sot askujt. Gjemati intelektual sot ka nevoj për gjona konkrete, e jo sektarizem, por për vlerat universalet Kur'anit. Po, është vërtit që një e treta Kur'anit flet për ahiretin, kiametin, gjenetin edhe gjehnemin, por dy të tretat e Kur'anit flasin për objektivat madhore të islamit, si që janë devotshmëria, drejtësia, morali, intelekti, sinceriteti, pastrimi shpirtënor, njohuria, udhëzimi, uniteti, mëshira, reflektimi apo urni për të mirë dhe ndalimi nga keqja, meditimi, falënderimi ndaj dhuntive, liria e fjalës, e shprehjes, e mendimit, edhe besimit, universaliteti, dorëzimi ndaj Zotit, ndaj hyjnorës, e kështu me radhë. Prej qëllime më të mëdha të islamit, me kasid el kubera, është pranimi i mendimit ndryshe, dashuria ndërvllaznore, ndaj robët të Zotit, e jo vetëm ndaj sektit tënd, apo ati sunet dhe shiit. Ju kemi krijuar në kombe dhe fise që ju të njiheni me zvete, që ju të duheni me zvete. Ju që shiteni si teolog liberal, pse nuk i përcilni këto mesazhe në vepra? Nuk hyet në xhenetin e Rahmanit, në parajsën e Perëndis duke u urrejt njëri tjetrin. Profeti Muhammed, a nuk tha, nuk do të hynin në xhenet derisa të besoni? E nuk keni besu derisa ta duani njëri tjetrin? E nuk do ta duani njëri tjetrin derisa ta keni mbjellur dashurinë dhe paqen mesin e njëri tjetrit? Ndërsa çka bojnë mullahat tonë edhe xhamatet e xhamive tona, të cilëve u është instaluar sektarizmi në shpirt edhe urrejtja në zemra, e quajnë drilangashin qafir, vetëm pse ndan mendim tjetër ndaj dikujt tjetër, ndaj hoxhës tuaj. Në e treta e Kuranit fleska për botën tjetër, por unë e kam sakt, thët Elvis Naçi, drilën gashi tërthorazi është kafir, pse? Sepse kam uhu Kuranin. Ku është paqja këtu? Ku është islami këtu? O Elvis Naçi, ju jeni një imitu si verbe realisht. Bëni taklit islamin e shekullit tret, që e quni sunit. Islamin e Mevite dhe Abbasit realisht. Këtë duk mundohëni ta spigoni edhe ta kamufloni edhe duket e bukur moderne, me i fjallur modern, a zjo me shumë. Keni tërguar se jeni dogmatik dhe jo iluminist. Në librarit tuje keni vetëm Buhariun, Taberiun, Ibn Kethirin, Ibn Tejmijen edhe disa bashkohorës e përfatsor. Fanatik ndaj librave të 14 hebeve dhe disa interpretimeve të caktume sektare. Ju vetë keni deklaruar që për një ajet kuranor, ktheheni në 3 apo 4 tefsire dhe marej puna. Dersa Kurani gjerme sot ka mbi 1000 tefsire dhe ka mbi 200 mëdhebe që kanë pretendu islamin dhe që kanë pretendu të vërtetën dhe që janë mundua me spiku Kuranin. Ekziston një ndryshim midis atij që kërkon të vërtetën edhe atij që kërkon më të lehtën ose më të popularizuar.
Pastaj nëse ti urrejnë tjetërin vetëm se a i ka me dheba po mendim ndryshe, atër ju e një njeri ju me i keqë, sepse shumë njerëz ndojnë mendim ndryshe nga ju, me gjithat ju dua. A pretendoni që i qtihadin, delugjencen, e në këto qashtje? Nëse po, atër bujrum t'i diskutoj. A nëse jo, pasi jeni pasus i verber edhe imitus qorazi i doktrinit caktume, atër qyshe dite falsitetin dhe pasaksin e doktrinave tjere? Qyshe dite falsitetin e mendimit tim? Apo filozofis, apo teoristime? Nëse këto gjana i thua me studim objektiv, dhe jeni bindur se janë vërteta, e nuk i ke marrë me taklit verber, atër bujrum. Juftoj një debat hapur ku do t'i diskutojmë sheshazi këto gjana me Kur'an. Me Kur'an. Realisht i kom prit një vit. Por unë e di që prap nuk keni me pranua. Sepse ju nuk e lexoni Kur'anin, por jeni bën sikur ata aktorët që regjizori u jep një skenar edhe disa direktiva të gatshme. Kurani realisht është i plot, s'ka shumë nevojë për këto gojdhanat e dyshimta dhe interpretimet literale të klasës parë. Ajo që unë kam dhënë shenjë në atë emision, para një viti, në realisht është një temë filozofike, akademike e thellë, por është e vërtet, klasa e parë, si përfaqësore, sikur ju nuk i kuptojnë. E di atëherë se ka polemik të gjatë edhe të gjerë, në mesin e dietarëve muslimën, se gjeneti edhe gjehnemi, a janë kryu ende, apo do të kryu në kiamet? Nëse mendimi i atyre që kanë thonë që gjeneti dhe gjehnemi nuk ekzistojnë tani, por do të kryu në kiamet, është i vërtet, do më thonë gjeneti dhe gjehnemi tani nuk ekzistojnë, por do të ekzistojnë të ardhën. Pastaj, fjala kiamet në Kur'an, qka do më thonë? A përfshin gjithë universin, apo vetëm disa gjonat që dëshëran Zoti, edhe kjo është një çështje diskutabile e gjatë. Ibn Qayimi dhe shumë tjerë e pranojnë që qejt nuk do të shkatrohen fare. E sa për ajetin kuranor, kullu shay'in halikun illa wajha, kanë thonë disa interpretime ndryshme. Disa për tyne kanë thonë se kullu shay'in halikun illa wajha, gjë do të zhduket përveç fytyrës Zotit, ka për qëllim, përveç asaj që është vepru për hatër të Allahot. Onë vetëm puna e mirë do të mbetet. E urrejtja, e gjelozia, e egoizmi, e gjitha ato gjonat që jenë bon, kinëse për jetë Zotit, ato do të vije koha edhe dita kur do të zhduken. Sepse nuk jenë bon për hatër të Zotit, po jenë bon për një interes tjere. Kër jemi të gojdhonat, gojdhona ma e sak që e transmiton Hakimi, thëtë, gjeneti është në qilë, inë në gjennet e fisë sema. Wa inna nara fil ard. Gjeneti është në qiell, ndërsa xhehenemi në tokë. Hadha al-hadith sahahu al-Hakim wa wafaqahu al-Dhahabi ayda. E për çfarë qielli po flet dhe çka nuk kupton toka sipas interpretimit ezoterik, tash kjo është një çështje dhama e thellë. Edhe mjaft e gjatë dhe ka nevojë për debat gjithashtu. Në një hadith tjetër profeti Muhammed ka thonë: El gjennetu fi sema i rabia. Fe i dhe kane jo mul qiyame, gjaalaha Allahu hajthu jesha, wa naru fi l'ardi sabia. Fe i dhe kane jo mul qiyame, gjaalaha Allahu hajthu jesha. Gjenneti është në qilin e katërt, dhe në ditën e qiyametit rinjallis të madhe, ose vendisimit të madhe, si pas kuptimit ezoterik, Allahu dhe ta vendos aty ku të dëshiroj. Dersa nari ose gjehenemi është në token e shtatë. Gjehenemi është token e shtatë. Për qëfar token po fletë? Fe i dhe kene jo me lëkijameti dhe kur dita e vedisimit madhë ose dita e kia e qiametit, gjele Allahu hajthu jeshe, Allahu atë ditë do ta vendosë aty ku dhe të shiroj. Edhe pse problem, shumë problemi madhë është që dëvërtetat e vesimit të bazojmë në hadithet diskutabile, si këto, që janë të rangut hadithe ahad, akhbar ahad. La të fidu el jekin, bel të fidu dhënë. Shumë gëjdhënë janë dopta, dhe në gjësojmë me thashëthame izraelite.
Edhe për ngjalljen, dietarët sunnite pranojnë që ajo do të ngjajë. Disa kanë përcaktuar se mahsheri ose vendtubimi do të fillojnë si ri, në tokë pra. Por interpretuesit ezoterik kanë thënë se për qëllim këtu është ngjallja shpirtërore. Ku është xheneti në cilin hyjnë besimtarët dhe ku është xhehenemi? A dhe për këtë çështje hoç ka mendime po? Sipas dietarëve që ekzistojnë edhe kanë shkruar libra musliman. Prej mëllëhebeve të ndryshme kanë thonë që me qeri ngjallja dhe llogaria do të jenë tokë edhe jo në qiell. Sepse Zoti në Kur'an thot minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nga toka ju kemi krijuar. Dhe në tokë ju kthejmë përsëri. Dhe prej aty ju nxjerrim sërish në një kohë tjetër. Taha 55. Pra ngjallja do të jetë në tokë. Mire, prej toke ka do të shkojnë besimtarët, nuk dim. Nuk dim. Do shta do të qëndrojnë tokë prapë. Sepse ajeti kuranor tjetër thot, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, wa udhi al kitabu gji e bin nebijina u shuhada, wa kudhi e bejna hum bil haqi, wa hum la jodhlemun. Dhe toka shkelqeu me dritën e Zotit të saj. Dhe libri u vendos, dhe u sallën profetët dhe dëshmorët, dhe u krye gjykimi i tyre me drejtësin e vërtet, dhe atyre nuk u bo pa drejtësi. Zumer, ajeti, ose vargu 68. Si pas disa djetarve, dhe gjëni me vëmendje, ndoshta edhe gjeneti ditës e fundit mund të jetë në tokë. Ata përket kanë përmendur edhe disa dëshmi tjera prej Kur'anit, e unë këtu para jush do të përmend vetëm dy prej tyre. Thot Kur'ani, në kapitullin Zumer, ajeti 73-74, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila al-jannati zumara, wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha'. Ata që ishin të devotshëm ndaj Zotit tyre, sillen në grupe të xheneti. E kur arrin aty, portat e tyre i gjen të hapura dhe roja u thot: "Bojrum, paqja qof mbi ju, jeni të shpëtuar." Ishit pastër, prandaj hynin ta, aty do t'jeni përgjithmonë. E ata të gjenetit thonë, kur të futen gjenet, falenderimi i qoftë Allahot, i cili premtimin e vet e beri realitet ndaj nesh, dhe na alad në disponim token e gjenetit, është përkësi toka e gjenetit, por alisht, vargu kur anur, Në originalin e ti thëtë, wa awa ratha në lërda në të bëwa u minë lë gjennet i hajthu në shë. Falendërimi të kanë Allahot i cili na e të rashërgoj token, që ne të vendosemi në te, në gjennetet e saj ku të dua. Ky është përkëthimi adekuat i ajetit në fjallë. Ajeti, pra, 74 në kapti në nëzumër. Si pas këti ajeti, ana si përfasore spaku e këti ajeti thot që gjeneti do të realizohet në tokë. Në tokë. Mirë po kjo do të ndohë vetëm pasi që të ndryshoj në mund tokat, që të ndryshojnë tiparet e tokës, në njërë që ajet bëhet e rafsht në cilin nuk ka male. Jo me të betë delu lë ardu gajra lë ardi wasë se me watë, o ba razulillahi lë ahili lë kahar. Ditën kër toka, ndryshojnë i tokë tjetër. Edhe qëhet në qëhet tjerë, e ata njerëzit shfaqen shesha zi, para Allahot, ati që është i vetmi, që është i plot fëqishmi, përëndi. Ibrahim 28. Në hadithe ka ardhë që edhe lumejt më të mdajt tokës, konsiderojnë lumejt gjenetit, Nili dhe Eufrati. Nili dhe Eufrati dy prej lumejtve të kësaj bote, jënë lumejt realisht gjenetit, për thëtë profeti Muhammed. Ndoshta. Hadithi po flet për lumet e kohës të Ademit, që do të vazhdojnë të ekzistojnë dhe të japin begatit e tyre deri në kiamet. Deri në ngjallje dhe pas ngjalljes. E sa për xhehenemin, i cili është burgu i ahiretit, sijnul akhira, ai mund të jetë diku në një lugin ose në një tunel në tokësor. Është dhënë edhe ky mendim pra. Nuk ka vetëm bardhëzi, ka edhe gri. Kella im në kitab el fujjar i lefi si gjin. Po, në të vërtet, libri i me katarve është i regjistrum si gjin. Pra është me katarët do t'jen në si gjin, dhe mon është caktu për me katarët e mdhaj që nuk pëndohen e zulum qartë kriminel që do të përfundojnë ku në burgun e ahiretit.
në burgun përfundimtar të tyre në ahiret. Mutaffifin, ajeti 7. Thamë se në hadithe profeti Muhammed ka thonë që gjehenemi është në tokë pra. Pra do tjetë në tokë. Si tek qysh kjo nuk është shumë e rëndësishme edhe mos me e ditë. Pra është një qashtje thjesht teorike që pranën mos pajtim edhe që pranën diskutim me tejshëm. Edhe nuk duhet me u marë njërë të prejnë. Vetëm kështu edhe ndryshe së të banë. Ajë që me në ndryshe qka, është ka bërë qifër e ka më ujtë tretën e Koranit. Qfarë teologu jeti që mëndosht të flasësh për filozofi e kelam e nuk i njeh këto mendime e as filozof mësliman që i kanë dhënë to interpretime? Lere që nuk i njeh. Por në vazit tua, shpesh herë për sëri që kush nuk besën fjallë vjen shejtanin, gjinin, melekun dhe disa gjona tjera si që i spikon ti, a i ka bo qyfer, a i ka bo apostazi ose ka dal dinit. Nuk i potencën realisht të gjona, unë e këptoj. Por kush t'a dha ty këtë drejt mërbur? Kush je ti që i akuzën tjertë me kufër? Kush? Kjo gjo është drejt ekskluzive e Zotit. Vetëm Zoti i gjykon njerëzit. Edhe vetëm Zoti është ai që i klasifikon robët e ti. Përfundimisht. Nëse ti vazhdon me një diskurs t'il, atëherë ma thuaj, cili është dalimi mes te dhe metodologjisë isiste? Që kanë shpallë dhe vazhdojmë të shpallin, si dal jashtë islamit edhe heretik edhe apostat çdo kënd që ka mendim ndryshe dhe që ka kundërshtu mendimin e tyne. Cili është dalimi? Ndërsa Kurani, të cilit ti pretendon që i besën, nuk i shpallë kafira, as krishterët dhe qifutet, por i thret njërën matë kulturume, o ju pasus të librave të shejta. E na jemi largë Kuranit, jemi largë Zotit, e kemi kapur rrugët e sekteve, e rrugët e përçamjes, të cilat do të na shpinë zjarë. Cilin mendim prej këtyne mendimeve, edhe cilin doktrin prej këtyne doktrinave do të afshi historia, për ja lomë Zotit, edhe historisë. Për fund, e lusë Zotin me na udhëzu në rrugën e drejtë. E me na përmisu, unë me kash po e përfundoj, miq, që të takuhemi herave tjera, miru pafshim, paqja dhe mëshira Zotit qof mbi ju dhe familjet tuaja.